tamam që unë do të them vaginën ose penisin, e ka dëgju siç thuhet në shqip tamam. E thot në shtëpi dhe gjoja e parë e cila bëjnë gjithë njerëzit, halla gjysha gjithë, ha në fillim një qeshin. Pastaj ngelen heshtin, edhe e marrin në fillim qeshin. Pra dhe në qeshin e burimi të kjo e qeshura e parë. Në fillim e marrin më vetë dhe i thonë, dëgjo, së është turë, kjo fjalë nuk duhet thënë dhe nuk e marim më vete, pra si që ka gjithë bota i qytetëruar që prindi, që në parashkollor, që të fëmija 3 vjeç, në që fësa i do filloj të flasi për gjëra dhe në përmjet edukimit, sepse libri ka një status, nëse veti vjen zorë, në përmjet librave që sot janë dhe me ilustrime, edhe mundet që t'ja shpjegoj, po unë kam par një